lui ha fatto quella manovra avendo anche... Dhe nga ana teknike, kapiteni ka bërë disa manovra për të futur në portin e barit dhe për ta atrakuar në aty ku duhej. Ndërkohë që kujtojmë që në anije kishte edhe persona të cilët e kërcënonin kapitenin për të vazhduar. Qysh ka viti 91 kur zbarkoi anija, për cilën autori thotë që populli i barit është munduar që të bëjë ç'ishte mundur, edhe pse ishte e vështirë sepse 20.000 persona nuk është lehtë i menaxhosh. Nga ajo ditë autori ka ardhur në Shqipëri dhe nga ajo ditë ka filluar të dokumentojë deri në revoltën e piramidave, siç e njohim ne me imazhet e tij. Dhe tani me një frekuencë për 15 ditësh ai vazhdon të vinë në Shqipëri dhe ka krijuar shumë miq. E faccio la campagna pubblicitaria in Italia per l'Albania. Krimtari është për t'u vlerësuar, por libri i Lukaturit është një libër i veçantë për Durrësin. Unë kam qenë dëshmitar i atyre ditëve të vështira të vitit 91. Nuk e kam parë qytetin tim më të trishtuar se ato ditë, gra që qanin në për rrugë, por edhe burra me kurajo të madhe që shpresonin shumë që një ditë ata do të ktheheshin dhe do të keshim atë që kemi sot, një Durrës tjetër nga ai i 28 viteve më parë. Në fakt nuk është aq e vështirë ta gjesh, sepse Shqipëria është një vend i cili ka diell, ka dhe Italia në fakt, po ka dhe Shqipëria shumë. Ka energji rinore, që Italia nuk e ka, Shqipëria e ka, për fatin e vetë. Una energia giovane, che manca in Italia. E l'altra cosa che è così importante qua è che gli albanesi sono imprenditori, vogliono cambiare loro stessi la vita stessa. E io credo che questo è meraviglioso, così che c'è una cosa per visitare in Albania e per apprezzare gli albanesi. Poi io devo un ringraziamento che non è mio personale, ma è un ringraziamento di tutti gli albanesi, che io credo che gli albanesi hanno capito che cos'è l'amore tramite questa esperienza a Bari, perché al 99 noi abbiamo fatto la stessa cosa con i nostri nazionali che kosovari, e poi abbiamo imparato un'altra cosa dall'inizio della cooperazione con l'Italia, come deve funzionare la democrazia. Per sempre che aktivitetet sotëm, pa dyshim çdo aktivitet që bëhet ndërmjet grupeve kaq të ndenjë të njerëzve që duan të zhvillojnë këtë miqësi ndërmjet Shqipërisë dhe Italisë, janë mirëpritura dhe janë pa dyshim të mbështetura me të gjithë zemrën nga çdo strukturë shqiptare. E kemi këtë mbështetje në vite, e kemi këtë mbështetje në gjenezën tonë, dhe prandaj mendoj që sa më shumë ngjarje të tilla të ndodhin, aq më shumë gjëra të mira të ndodhin ndërmjet dy vendeve tona. Sepse mendoj që ka shumë kolegë që kanë ardhur sot nga Pulja, janë ambasadorë shumë të mirë të përçimit një mesazhi që Shqipëria ka ndryshuar dhe ka ndryshuar me ritme të shpejta, sidomos në vitet e fundit. Turizmi vazhdon të ngelet një nga sektorët më të rëndësishëm të Shqipërisë dhe prandaj ne do të kemi shumë nevojë që modelet e suksesshme të turizmit, të zhvillimit të turizmit në Pulja, të kishin mundësi të implementohesh jo vetëm në Durrës, por në të gjithë territorin shqiptar. Pasi realisht, përveç se kemi modelin shumë mirë, kemi dhe mira e mira të rinj, të cilët ato ditë mbase kanë hypur në tanie, por tashmë janë kthyer në Shqipëri me shumë fuqi, me shumë eksperiencë, natyrisht me një botëkuptim krejt tjetër për Evropën. Realizzato da un artigiano della mia terra, della terra pugliese. Invece al ministro volevo lasciare un libro della città di Bari, che sta diventando pian piano una città sempre più turistica.